Një skem e mirëfillt mashtrimi është zbuluar nga sektori i krimit kibernetik pranë policisë së Tiranës. Disa hakera kanë arritur që të vjedhin profile shqiptarësh në rrjetin social Facebook. Burime nga policia bëjnë me dije se hakerat, të cilët ende nuk janë identifikuar se nga cili shteti kryenin sulmet, por që përdornin një numër telefoni me prefiks nga Vietnami, dërgonin mesazhe në aplikacionin WhatsApp. Personave të ndryshëm u kërkohet të klikoni në disa linqe të dyshimta, në mënyrë që të shmangnin mbylljen e profilit të tyre në Facebook. Por nga ana tjetër, përmes këtyre linqeve, hakerat arrinin të vidhnin adresën private. Objekti sulmeve ishin kryesisht profilet e Facebookut, të cilët kryenin sponsorizime për biznese të ndryshme. Hakerat përzinin persona që kishin rrjetet sociale të lidhura me llogarinë bankare. Pasi arrinin të vidhnin këto adresa, ata hynin në llogarinë bankare duke kryer transferta parash. Një ditë më parë, policia i bëri thirrje qytetarëve që të mos klikojnë adresat dhe mesazhet që vinë nga numra të panjohur.